PDF të printuar në postera punar, se çfarë u përcjell zoti Veliaj elektoratit të vet në çdo zonë ku ai shkon, nuk e dëgjojmë paktën. Tani do më thuar që ai shkon sërish i takon ata privatisht edhe jo me kamera, ndoshta është një takim tjetër që ai u flet se cili është plani im. Po, unë te portali, m'fal, unë te portali im bëj më shumë lajm atë që thot ju, që thot Veliaj ndaj Berishës, sepse është shumë më i klikushëm, dhe në YouTube-in tuaj ai vendoset si titull se është shumë më i klikushëm, se sa fakti që ai thot që do bëjmë këtë gjën tjetër. Po, ki parasysh, edhe sikur unë tani kam dëgjuar që si Veliaj, si Këlliçi flasin politikisht rëndshëm i bien njëri tjetrit, kundërshtarit, por sigurisht bëjnë datë prezentimin e asaj që ata kanë si platformë tyren. Por kjo në finale dhe sikur të mos e bëjnë këtë dytën, pra të mos propozojnë atë, është kosto që e mbajnë për vete mo. Por e pse shqetësohemi ka shumë për Erion Veliaj ne që nuk na thot çfarë do të bëj. Nuk e thot, qytetarët nuk e votojnë, humbet, vjen Beloja, ne kemi autobuzin falas, kemi dhe atë gjën në tokë, atë në ndeshje. Po shqetësohemi vloger se ne gazetar jemi dhe do analizojmë gjithçka këtu. Po pra po, ishte batutu, më kua këtë. Kështu që, Romir. Jo, një pik, doja një pik nga Flogertit. Të Veliaj. Cila është? A një pik të programit të... Një pik programit. Nëse nuk ka rëndësi se nuk ka Flogert, mos u mërzit 20 shkolla, 20 shkollave ju është pirë lëngu, ujë 24 orë. Ja ta thot, Flogert. Bëre domin Belos tani. Një pik programit që unë kam shumë për zemër, e kam jashtëzakonisht shumë për zemër dhe për këtë e përgëzoj që Belindin akoma nuk e kam dëgjuar, është nxitja dhe krijimi i hapësirave dhe mundësive për të rinj që duan të merren me teknologji, me kodim dhe me inovacion. Dhe unë pra, për këtë pikë programi. Dhe që ka pjesë programit. Kjo është pikë e programit pra. Okej. Okay. Inovacioni dhe kodimi, të duket apo teknologjia nuk përbën problem. Jo, nuk përbën, por nuk ma the si pikë programi, se kjo që do hamë Luk Florir nuk mund të quhet pikë programi, po duhet nëse ka një pikë, që ka një projekt konkret, që ne piramidën për shembull, siç ishte që e bëri, që nuk e di kush e ka bërë si projekt bashkia apo qeveria, do bëjmë piramidën, qendrën inovacioni të tjerë me radhë. Okej, kjo mund të jetë një pikë, pa ajo është bërë, iku mbaroi ajo. Tani do të kthehesha pak tek pjesa e programit edhe të Benet Besit, edhe pse është, besoj se është periferike, po Shkodra është goxha qytet i rëndësishëm. Në një komunikim, sepse për të nxjerrë në pa dhe diskriminimi që u bëhet bashkive të caktuara apo zonave të caktuara, në takimin e fundit që Benet Besi ka pas me banorët, ka bërë një gafë politike, sepse ka deklaruar ose ka gënyer ose nëse është e vërtetë ajo që thotë dhe duhet t'i japi shpjegime, ka deklaruar që për rrugët e Shkodrës, që nga një fond, që në kohën që ai ka qenë drejtori i fondit shqiptar të zhvillimit, për shtrimin e 51 kilometrave rrugë në Shkodër, por që nuk janë dhënë qytetarëve. Dhe nëse votohet Benet Besi, ai fond jepet direkt. Dhe kjo është një gafë politike dhe një persekutim që u bëhet të paktën atyre banorëve që në këtë rast duhet ta refuzojnë. Kjo ishte që doja të thoja për Benet. A që do të thotë për pjesën për Benet Besi, po? Edhe gjë tjetër, dje për shembull, një antare e Këshillit Bashkiak të Shkodrës ka deklaruar që është firmosur arritur marrëveshja për rikonstruksionin e shumë banesave në Shkodër, i ka shkuar gati për të firmosur zotit Bars Pahia, dhe ai nuk po e firmos. Dhe ata që po mbajnë marrëveshje sepse pra e kanë fjalën. Jo, e mban përgjegjësia ajo që e ka thënë, unë thjesht po citoj antarën e Këshillit Bashkiak. Pra po ndodh dhe kjo tjetër, ha, që të mos duket që qeveria po punon në Shkodër, nuk shkoi të firmos marrëveshjen me qeverinë. Ka dhe nga këto çmendurira, të Shkodrës ka mbetur kot ashtu.